Festat e fundvitit, ashtu si gjithmonë në qytetin e Durrësit, edhe këtë vit nuk mund të shmangë krijimin e një trafiku të rënduar në rrugët kryesore të qytetit. Në fakt, kjo situatë në Durrës me trafik të rënduar ka nisur që me 22 dhjetor. Festat e kryqëlinjeve ditën e sotme kanë paralizuar të gjithë qytetin nga makinat. Edhe pse forcat e policisë vërehen në çdo rrugë, ka qenë pamundur për t'ia dalë për të vënë në kontroll trafikun për shkak të numrit të shufisht të mjeteve motorike. Në ndikimin dhe bllokimin e rrugëve kryesore të makinave apo edhe rendimin e trafikut ka patjetër edhe ardhja e migranteve ashtu si zakonisht për të qenë pranë familjeve dhe të afërmit e tyre natën e vitit të ri. Gjithsesi shoferët çdo herë duhet të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, sepse në të kundërt policia rrugore nuk do kursehet me masa administrative ndaj tyre, pavarësisht se jemi në festa.